Pallati Sportit Ramazan Njala në Durrës ka hapur dyert për zhvillimin e Kupës së Shqipërisë në peshngritje, të rritur meshkuj dhe femra. Aktiviteti parë zyrtar ky i peshngritjes shqiptare për këtë vit. Në kategorinë e femrave morën pjesë 12 peshngritse, të cilat përfaqësonin 3 skuadra: Tiranën, Skënderbeun dhe Shtërmenin. Ndërkohë për meshkuj pjesëmarrës në garë ishin 40 peshngritës, të cilët përfaqësonin 9 skuadra. Zëvendës presidenti i Federatës Shqiptare të Peshngritjes, Ilir Kulla, e vlerësoi këtë aktivitet duke e cilësuar si një hap përpara në objektivat që ka kjo federat. Sikundër edhe vitin që shkoi, ka patur një sukses dhe një ndjekje të veçantë. Janë promovuar disa sportistë të rinj, cilët janë dhe medalistët e rinj, gjë që bën këtë sport jo vetëm të rëndësishëm për nga cilësia, por edhe bën këtë sport të rëndësishëm për nga pjesëmarrja, për shkak të faktit që numri i rinjve që marrin pjesë dhe që arrin sukses është gjithmonë më shumë në rritje. Për femra fituese e kupës u shpall Tirana me 246 pikë të grumbulluara, e ndjekur nga Skënderbeu dhe Shtërmeni. Ndërkohë peshngritja më e mirë u shpall Shqiponja Braja e Shtërmenit. Bën një gare bukur, morën pjesë 3 vajza në peshën 53 kg. Mari Evangeli Veli, i cila ishte më thonë sportiste e talentuar, për një kile, për dy kile, nuk u rënë ditë e para, si delte sportiste në aktivitetit. Si është një vajzë në perspektivë, dhe tani e kemi tek është piketuar tek formacioni për kërmati botëror, si është kualifikim ekipor për olimpiat. Po ashtu mund të përmendëm edhe në peshën 58 kg, kishim një vajzë të re, kishte ka pak muaj si ka filluar, 14 vjeç. Mund të them për është piketuar për të ardhmen. Bëj gard bukur, doli vend parë, po ashtu dhe si gjithmonë është edhe Besiana Kollozi, e cila është sportiste dhe ajo e re, janë një brez i ri mund të thosh. Jam i gëzuar për ekipin e Tiranës, edhe tregon edhe duhet falenderoj edhe ekipin edhe klubin e Tiranës për mundësinë që na ka dhënë. Ndërkohë ne do bëjmë një grup vajzash që të marrin pjesë në olimpiadë me dy sportiste femra. Fillimisht ndoshta duket çik absurde, por ja jep Zotit lavdin, meritën në sajtë një besimi që te i kalon çdo kuptim njerëzore, kur jep kur më njeh me garancinë dhe sigurinë e saj të suksesit tim. Si u duk rivaliteti? Rivaliteti për mua këtu në Shqipëri nuk është shumë, pasi shumica nuk janë, domethënë ato në rezultatet e mia. Për meshkuj fituese kupës u shpall Teuta me 413 pikë, sukses ky i arritur për të dytin vit radhazi, duke u rikonfirmuar edhe njëherë si ekipi më i mirë i shtangës shqiptare. Për trajnerin e Teutës, Besnik Psatha, ky ishte një sukses i pritshëm, nisur dhe nga cilësia e grupit që ka krijuar tashmë ky ekip. Ky është sukses që ne e prisnim me kohë, se punojmë vazhdimisht gjithë vitin, megjithatë kishim mangësi në ekip se dy veta na e lan sportin, një tjetër vra operuke kama. Dhe me gjitha te prap dolem të knaqe me realizum objektivin tënë, që u tha me më përpari të dalim ekip në deri. Tek meshkujt vendin e dytë e meritoj Vllaznia dhe të tretin Skënderbeu, ndërko peshngritësi më i mirë u shpal Krenar Shorja i Apolonis. Impenjimi më i afert i shtangës shqiptare do tjetë pjesmarja në kampionatin Europian për të rritur dhe të rritura, që do zhvillohet në Gjeorgji në datat 9 dhe 18 prilë.